Ka më përpara, na jeton të një mbret. Ky mbret është shumë ndryshe nga mbretëri që mund të kemi dëgjuar deri tashmë. Në këtë botë nuk ka ardhur dhe nuk ka për të ardhur kur një mbret i tillë. Sepse ky mbret, përveç se sundonte mbi njerëz, ai sundonte dhe tek krijesat e padukshme, tek gjindet. Ai kishte komunikim me shpendët, dinte gjuhën e shpendëve. Gjithashtu, ky mbret kishte në sundim edhe erën. Nëse ai dëshironte të binte shi në një vend të caktuar, ai urdhëronte erën dhe era i çonte ret dhe në ato vend binte shi. Gjithashtu ai nëpërmjet erës e dërgonte ushtrinë e tij në një vend të caktuar për një periudhë shumë të shkurtër kohore. A e dini se kush është ky mbret? Ky mbret është mbreti Sulejman. Në të njëjtën kohë është edhe profeti i Zotit, profeti Sulejman, paqja e Zotit qoftë mbi të. Sulejmani ishte i biri i profetit Davud. Profeti Davud është një ndër profetët më të rëndësishëm sepse Zoti i gjithësisë i kishte zbritur një libër hyjnor, Zeburin. Profeti Davud sa herë ulej dhe lexonte librin hyjnor, atë shoqëronin zogjt dhe jehona e maleve. Zëri i tij ishte aq i mrekullueshëm sa që thuhet se në këtë botë askush nuk ka për ta gëzuar këtë zë. Ai gjithashtu njihet dhe për përpunimin e hekurit. Është i pari që ka përpunuar hekurin dhe ka prodhuar parzmore dhe mburoja shumë të lehta prej hekuri. Gjithashtu, profeti Davud ishte dhe mbret dhe gjykatës shumë i drejtë. Pas vdekjes së profetit Davud, në fron na vjen profeti Sulejman, paqja e Zotit qoftë mbi të. Siç e thamë më sipër, ai kishte komunikim me shpendët dhe me kafshët. Ushtria gjigante e profetit Sulejman ishte në udhtim me sipër. Teksa po udhtonin, po kalonin afër një vendbanimi milingonash. Milingonat filluan të komunikonin me njëra tjetrën duke thënë ejani të largohemi sepse po vjen ushtria gjigante e Sulejmanit dhe do na shtypin. Këtë komunikim e dëgjon profeti Sulejman dhe fillon e qesh me vete dhe e falenderon Zotin për këtë mirësi që ai kishte dhënë. Më pas ato ndrojnë drejtim dhe largohen pa i shtypur milingonat. Profeti Sulejman e kishte si zakon që çdo ditë e kontrollonte ushtrinë e tij. Teksa po i kontrollonte të gjithë, vërejti se zogu Pupëza, Hudhud, nuk ishte aty. Kur e pa profeti Sulejman që zogu Hudhud nuk ishte i pranishëm, tha, nëse ky zog kur të kthehet nuk do të më japi një arsyetim të bindshëm se pse nuk ndodhet këtu, ose do ta therr, ose do ta dënoj. Zogu Hudhud ose Pupëza ishte shumë e afërt me profetin Sulejman. Zogu i sillte lajme nga vendet më të ndryshme. Gjithashtu e orientonte tek vendet më të përshtatshme për të hapur puse. Dhe në moment, zogu Pupëza na vjen. Dhe i qëndron pak larg profetit Sulejman dhe i thot, arsyeja që unë nuk isha pranë teje është se po vi nga një udhëtim i largët, po vi nga Jemeni. Në qytetin Shebe ishte një mbretëri që drejtohej nga një mbretëresh. Mbretëresha quhej Belkisa. Ky popull adhuronte diellin dhe jo Zotin e vërtet. Profeti Sulejman u habit shumë pas këtyre fjalëve dhe menjëherë shkrua një letër. Këtë letër ja jep zogut Pupës dhe Pupëza shkon në Yemen, në qytetin Shebe, futet tek mbretëria e Belkisës dhe e lëshon letrën. Kur Belkisa e gjen letrën, fillon ta lexoj dhe menjëherë e thërrit parinë e vendit dhe u thot, o paria ime, më ka ardhur një letër nga mbreti Sulejman. Kjo letër fillon me emrin e Zotit, mëshiruesit mëshirëplotit. Bismillahirrahmanirrahim. Mos u madhështoni përpara meje, por ejani të përullur
dhe si besimtar. Profeti Sulejman e ftoi këtë popull në rrugën e drejtë dhe të vërtetë. Belkisa e pyet parinë e saj: "O paria ime, çfarë më thoni, si të veprojmë?" Paria i thot: "Ne jemi një vend, një mbretëri e fuqishme dhe nuk kemi pse t'i përulemi mbretit Sulejman." Më pas, mbretëresha Belkis formon një delegacion dhe i dërgojnë profetit Sulejman dhurata nga më të shtrenjta. Pasi delegacioni mbretëreshës Belkis arritën në Palestinë tek mbretëria e Sulejmanit, Sulejmani edhe u hidhurua edhe u habit. "A mendoni se ju do të më bëni të pasur me këto dhurata, ndërkohë që ajo që mua Zoti më ka dhënë është shumë më e mirë dhe shumë më e vlefshme se ato dhuratat tuaja?" Delegacioni u kthye në Yemen dhe i thanë mbretëreshës që përballë këtij mbreti është shumë e vështirë të rezistojnë, prandaj rruga më e mirë është t'i bindemi atij. Dhe Belkisa i shkrua një letër profetit Sulejman dhe i thotë që do t'ju bindemi. Profeti Sulejman e pyet ushtrinë e tij: "Cili prej jush do të ma sjellë fronin e mbretëreshës Belkis përpara se ata të vinë të dorëzuar?" Një prej tyre tha: "Unë do ta sjell fronin e Belkisës sa hape mbyll syt." Dhe me të vërtet, profeti Sulejman sa uli shikimi dhe ngriti dhe pa që froni i Belkisës ishte pranë tij. Profeti Sulejman, paqja e Zotit qoftë mbi të, e kuptoi se ky ishte një test për të parë se sa mirënjohës do të ishte ai ndaj mirësitë që Zoti i gjithësisë i kishte dhuruar. Resha Belkis, edhe pse ju nënshtrua profetit Sulejman, ajo nuk e pranoi besimin e drejtë të profetit Sulejman, por vazhdoi në besimin e saj të mëpërparshëm. Një ditë, profeti Sulejman, për t'i treguar fuqinë dhe pushtetin që kishte, e ftoi Belkisën të vizitonte një nga pallatet më të bukura dhe më të rralla që ai kishte ndërtuar. Ky pallat nuk ishte ndërtuar nga njerëzit. Ky pallat ishte i gjithi prej kristali, edhe dyshemen e kishte prej kristali. Poshtë në dysheme rrithte një burim uji. Aq holl ishte cipa e kristalt, sa që dukej sikur vendi ishte në ujë. Dhe Belkisa, kur u fut në ato moment në saraj, e ngriti fustanin e saj se kujtoi se do t'i lagej nga uji. Kur e pa gjithatë bukuri të atij pallati, e kuptoi që profeti Sulejman jo vetëm se nuk ishte një mbret i do si do, një mbret i thjesht, por ishte gjithashtu një profet i Zotit që Zoti i gjithësisë e kishte mbuluar me mirësi nga më të bukurat. Dhe ajo e pranoi besimin e drejtë dhe të vërtet të profetit Sulejman. Një ndër veprat më të rëndësishme të profetit Sulejman, paqja e Zotit qoftë mbi të, është dhe rindërtimi i xhamisë Aksa në Palestinë. Profeti Sulejman, paqja e Zotit qoftë mbi të, posedonte fuqi, pushtet, ushtri. Ai ishte një njeri dhe do t'i nënshtrohej ligjit që i nënshtrohen të gjithë njerëzit, ligjit të vdekjes. Një ditë, profeti Sulejman kishte urdhëruar krijesat e padukshme, gjindët, të punonin. Ata kishin shumë frikë ndaj profetit Sulejman dhe vazhdimisht punonin pa pushim dhe kishin aq shumë frikë ndaj tij, saqë dhe kokën nuk e kthenin dot as majtas, as djathtas. Profeti Sulejman mori bastonin e tij, i vendosi 2 pëllëmbe dhe mbështeti kokën dhe rrinte vazhdimisht duke i parë. Në atë moment, Zoti i gjithësisë ja merr shpirtin profetit Sulejman. Gjindët filluan të punonin pa pushim nga frika e madhe që kishin dhe mendojnë me veten e tyre si ka mundësi gjithë ky mbret të rri me ditë të tëra pranë nesh duke na kontrolluar. Plot pas një viti, krimbi i drurit e kishte dobësuar aq shumë bastonin e profetit Sulejman sa që trupi i tij ra në tokë.
Kur ra trupi i profetit Sulejman në tokë, gjindët dëgjuan një shorm dhe kur kthyen kokën, panë që profeti Sulejman kishte vdekur dhe kishte plot 1 vit që ai kishte ndëruar jetë. Uroj të gjithëve që më dëgjuat, mos harroni të abonoheni në kanalin tim dhe të hidhni ndonjë pëlqim. Mbetësi mirë të gjithë.